Arqipesh i Diocezës Shkodër Pult Monsignor Angelo Massafra ka qenë i ftuar i radhës në emisionin Tonight në ekranin e Star Plus Televizion. Monsignor Massafra i është përgjigjur pyetjeve të gazetarit Erzen Koperaj, duke nisur fillimisht me urimin për Pashkët për gjithë besimtarët. Për shumë vjet festat edhe falenderoj Star Plus për këtë mundësinë dhe ju e zoti Rezan për këtë dialog që do bëjmë së bashku. Por tematika e emisionit nuk ka qenë vetëm festa e Pashkëve, por edhe ky vit për Kishën Katolike, i cili është një nga vitet më të rëndësishme për Kishën Katolike, pas datës së shëtrimit të Nën Terezës, por edhe vitit të martirëve. Duhet që njeriu të kuptojë se edhe politikantët duhet të angazhohen më shumë, edhe politikantët e vendit lokal për të shikuar kush vërtet ka nevojë e kush nuk ka nevojë. Veçanërisht në sektorin e shëndetësisë. Është një problem i madh se njerëzit nuk kanë parë për të bërë një skaner, për të bërë një analizë magnetike, për të bërë çfarë gjëra. Janë vërtet shumë të varfër. Pastaj bëjnë borx, e borxhet do t'i lash. E pastaj e tenduar të përdosh rrugët e shtrembura për të larë borxhet. Për këtë unë uroj, shpresoj që festat, e nuk jetohet të urojmë festat, duhet që festat të nënzisin që të jemi më solidarë. Se për solidaritetin nuk ecin para. 2016 konsiderohet si një vit i rëndësishëm për Kishën Katolike Shqiptare, ku përveç vitit jubilar të Mëshirës, shëtrimi i Nën Terezës dhe shpallja e martirëve nga Vatikani kanë rëndësinë e tyre kryesore.